Se simboli paqe, thanë gosha mizar këtu. Edhe konflikte. Edhe risa çfarë për bunker. Edhe mos përfitoni nga vera që dhe stina e. Nuk ka nevojë për bunker. Atëre Belinda me përfaqe, na futi çik në debat. Përveç zbudjes së konfliktit jam dakord tek pjesa që thot Bledi për ankesat edhe moshën e tyre, normalisht që kërkojnë kandidat që cilin një frymë të re, dhe jam dakord me Manushin kur thot që atje dëgjojnë shumë Fredi se ka të drejtë. Jo, por në këtë Biden Trump, ti sapo vjen nga Amerika, duket ti çik i favorizuar Trump atje? Më pyetën me se janë shqiptar, sepse performanca e Biden normalisht kishte një diferencë shumë të madhe mes të dyve. Por për komplet debati mund të them që nuk është marrë seriozisht nga shumë persona arsyesuar si një komedi e pastër televizive, pra nuk ishte në nivelin e durr që prisë. Për ta shitë YouTube, po, më po. Dhe madje shumë persona gjithashtu e konsideruan të guximshme që platforma i kishte lënë komentet e hapura me një nivel debati të tillë. Shumë persona të tjerë individ komentonin nga vende të ndryshme të botës që ndjen keqardhje për Amerikën në këtë fazë, dhe amerikanët përgjigjeshin që dhe ne ndjen keqardhje për veten tonë. Pra e shoh si një moment kyç kaotik politik në Amerikë dhe ma thujte këtë ndjesin tënde nga një gocë re që sapo ke vizituar Amerikën, ndonjë atë një muaj. Krijove një perceptim kush është më i avantazhuar në këtë, nëse do ketë një. Për momentin normalisht mendoj që më i avantazhuar është Trump. Okej. Duke u bazuar edhe tek performanca e debatit, është një rezultat që mund ta shohim, ama kam edhe një ide tjetër që nëse, do me thënë, vazhdon të realizohet konflikti mes Rusis dhe NATO, zgjedhjet edhe mund të mos bëhen në Amerikë. Shi. Albatros. Është e vërtet kjo, sepse është tradita në luftën e dytë botërore, Roosevelti mori tre mandate, pa zgjedhje. Edhe kjo që thotë Benilda është shumë gjetje inteligente. Që kemi në gjë të re dhe interesante nga këndështrimi jo. Tor në tor mund të ketë luft. Ka bëjmë një analizë të parit njerë gjëra serioze, pas taj atë më jo serioze. Për të vazhdu mandatin me automatizm, duhet një vendimi kongresit, akt formal i luftës, që akti i fundit formal i luftës ka qenë në vitin 1921 dhe s'ka marë kongresi Amerikan në do njëherë më akt formal të luftës. Pa këtë akt formal, nuk mund të vazhdojë mandati, diçka e tillë vetëm në rast të luftës tretë botërore. Mund të mendohet, do më tha, nuk është diçka që ndodhë. Tjetra, është një shëqëri shumë e polarizuar. Belinda e tha një gjë shumë të menqër, këtu kur tha që debati nuk është marrë shumë seriozisht, nuk është që debati ka ndikuar në ndryshimin e mendimit të njerëzve nëse do të votojnë për partinë republikane apo do të votojnë për partinë demokratike. Është një shoqëri shumë e polarizuar. Sot atje po diskutohet për gjërat themelore që përkufizojnë vetë demokracinë amerikane. Unë do bëj disa hapa mrapa. Që nga përfundimi i luftës dytë botërore, ka një përprekje të vazhdueshme, është një konspiracion dhe kjo është konspiracioni real, që me metodat nga më të ndryshme, të rikthehet logjika e fashizmit dhe e nazizmit. Ajo ideja e luftës mes racave, ideja e luftës mes shteteve kom. E cila e ka qu botën e luftën e dytë botërore dhe në gjitha të krimet që kanë dhënë, mos harrojmë që në luftën e dytë botërore ne kemi qenë pjesë asaj aleancës antifashiste me krenari, Shqipëria e vogël, me dy pushke, një kapsolë, një pushkë gjuetie, po kemi qenë pjesë e asaj aleancës antifashiste me rusë. Me aleancës antifashiste me rusë, me amerikane. Shtetin më të madh të bërë Italia dhe Gjermania, bashkolli Kosovë dhe Shqipërinë, ju jeni kundër. Unë e di që ti adhurus Hitlerit dhe ajo është në ndërgjegjën tonë dhe gjitha tyre që shkrujnë ato komente që të adhurojnë të tyre. Në regull, jemi shumë në regull, por njëjtën kohë, kjo është konspiracioni më i madh, dhe nuk mendoj që është nder edhe për këtë televizion, edhe për këtë tavolinë që ne ta promovojmë ide naziste, ide fashiste, nuk është gjë e mirë. Por përkundër faktit që gjithnjë ka më pas përpjekje që më nxit konflikt mes religjioneve, konflikt mes gjeneratave, konflikt mes racave ndryshme, konflikt mes popujve, edhe këto mos harrojmë të gjithmonë bën me ato laboratorin e shpifjeve që e ka bërë Goebbels si dil për hap propagandë, për sërit e disa herë se njerëzit në fund e besojnë, sepse me idenë që njerëzit janë ashtu si janë, të janë, këto janë të vërteta, të sako vjen keq për ty, po janë të vërteta. Por njëjtën kohë, gjithmonë ka pas
njerëz që kanë luftuar për liri, kanë luftuar për humanizëm, kanë luftuar për njerëzim, kanë luftuar për vlera të cilat ne na bojnë të jemi krenar që jemi sot. Edhe unë menoj që edhe kjo do kaloj. Tash në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Amerika jo rastësisht është pishtari i lirisë, është vendi ku sprovohet lloj-lloj budallolloku, edhe në kontinuitet ka dhënë shembull që e mira fiton mbi të keqen. Ajo është një vend që e ka hedhë sklavërinë, është një vend i cili sklavërisi ka dhënë emën dhe e ka bërë luftë për sklavërinë. Është një vend i cili ka luftuar për lirinë e krejt botës dhe vazhdon me luftuar për lirinë e krejt botës. Në një mirë keq vazhdon me e bo. Edhe unë mendoj që edhe kjo do të vazhdoj. Tash sa i përket këtyre dy kandidatëve, kandidati Biden është i moshuar, po ashtu është ai tjetri, shihet që është i lodhur. Edhe në një prej emisionet të kaluara, unë kam thënë që Fredi ka të drejtë kur supozon se Fredi fletë duqë së është babalanga, e ka një kështu, edhe ju kam thënë, më kam thënë... Po polarizimin Amerikë, se jo, nuk do të tjeri por, që kështu. Por polarizimi është që nëse ndodhë në momentin e fundit, unë mendoj që kjo është taktikë elektorale, zdua të tërhiqëm, sepse sot Bideni problemin më të madh nuk e ka me republikanët, e ka me media tradicionale demokrate, të cilat kërkojnë që ai të reflektojë. Nëse ai në një moment reflektojë, atë sigurt ta zgjedhin Alfred Sakun ata fitojnë. Me çfarë do kandidati? Kandidati, do të thënë aq të fortë janë demokratët. Jo, në këtë rast sepse alternativa është cila është alternativa? Dy burra pleq në moshë të shtyrë. Ka mbështetje i Trumpit, po mendoj që ka shumë mbështetje. Bideni nuk ikën. Edhe ndërsa Obama është urrejtja ndaj Obamas është vetëm sepse është njëri me ngjyrë. Edhe kjo jo është kjo korrekte thonë. Po Bideni, se kshu i them unë, Bideni, Obama, Biden, domethënë i pari është Obama, president, Bideni është ka një avatar që flet në emër të tij. Këta unë mendoj që do përpiqet me çdo kusht ta marrë pushtetin dhe o Biden i kërkon të ngelet në garë sepse ka hallin e të birit i cili është nën akuz nga drejtësia dhe kërkon të ndikojë për shkak se me laptopin e tij janë gjetur shumë materiale kompromentuese të cilat ajo ish shefja e CIA-s që ishte në vitin 2019-2020 që sekuestroi atë laptopin, se e dërgoj për ta rregulluar këtu në një vend, edhe aty... Ja zbuluan gjithë. Ja zbuluan rastësisht edhe ja morën të gjithë informacionin që kishte brenda, edhe ja dhanë republikanëve të cilët e akuzuan dhe ajo Gina, si e kishte mbi emrin Haspel, kjo shefja e shërbimit sekret, kjo i fshevi gjerat dhe nuk bëri denoncim bashkë me FBI-n për ta përndjekur Bidenin, i cili kishte djalën e Bidenit, Hunterin, dhe kishte shumë materiale kompromentuese edhe në Ukrainë me Zelenskin. Dhe një nga arsyet që Trumpi t'u bë ajo impeachmenti në vitin 2017, në mos gaboj 2018, ishte bërë për shkak të telefonatës me Zelenskin. Asnjëherë s'ka probleme të mëdha pa që një çifut brand. FBI e mbyllim pjesën e parë. FBI fshehu provat në Washington, Fred Sako i zbuloi në Tiranë. Kjo është demokracia amerikane që ty të luaj. Edhe kjo është emisioni më argëtues që ekziston. Thuaj mane. Dhe ti të informoj. Emisioni më argëtues që ekziston. Ju argëtues pa argëtues, ky është rreth i 4 orë dhe mban përgjegjësinë e ti për çdo gjë. Imagjino të merrem pjesën e parë. Mund të ketë një çik të drejtë se kur flet ky thjesht i argëton njerëzit, kurse kur flasim ne Edhe argëtimin a duhet. Do mbi me fal dors, nuk e gaboj më shqiptimin. Jam shumë i sigurt. Janë dyert të blinduara, të jashtme, dyert të brendshme, cilësie jashtëzakonshme na kanë shkruar në këtë edicion dhe ju tani që ndroni shtëpitë se është çik vera dhe keni nevojë për një rinovim total, vetëm ke fal dors. Pjesë e grupit të madh. Arredo, fal. Edhe këtë kam qartë. E gjeni ke aty diku ke ish dogana, ka qenë një famshë kombinati ose fashë. Edhe Aredo Fabit, dëgjoj, ta jap një për Aredo Fabin, ne kemi mik partner, ja kanë besuar Aredimin e një kompanie shumë të madhe britanike që do filloj punën për fatësinë edhe në Shqipëri. A kuptoni se çfarë partner kemi apo jo? E mbyty pjesën e parë, pjesën e dytë, sërish këtu me Cakon dhe miqtë e tij. Bom, patjetër që do kemi.